Gara e Chris Christie-t për në shtëpinë e bardhë largohet gjithnjë më shumë. Guvernatori Republikan I Nju Xhersit është tashmë I dyshuar për abuzime me fondet federale të akorduara për rajonin e tij, pasi u godit nga uragani Sandy. Mësohet se një pjesë të parave Christie mund t'i ketë përdorur për të kuruar imazhin e tij. Agjencia Federale e Kontrollit të Llogarive është duke verifikuar një fond me vlerë 25 milion dollar. Mësohet se guvernatori I Nju Xhersit nuk ka nguruar të paguajë 2 milion dollar më shumë se sa ishte e nevojshme për një reklam që kërkonte t'i bënte publicitet turizmit në vendin e tij pas shkatrimeve të vitit 2012, reklam në të cilën ai shfaqej së bashku me familjen e tij. Faktet I ka denoncuar një përfaqësues demokrat I Nju Xhersit, por ato mbeten ende për t'u verifikuar. Gjithsesi, këto akuza të reja nuk bën gjë tjetër veçse përkeqësojnë dhe më shumë imazhin e guvernatorit republikan pas skandalit të shumë përfolur të bllokimit të dy kursive të urës George Washington. Tashmë janë shtuar zërat që kërkojnë dorëheqjen e tij, madje njerëzit kanë nisur të nënshkruajnë një peticion që kërkon largimin e Christie-t.